Çështja e dopingut të Evangjelit Velit po merr përmasa të tjera. Federata Shqiptare e Peshngritjes në mbledhjen e bordit të saj ekzekutiv ditën e martë ka vendosur masa të ashpra ndëshkuese përkohësisht ndaj sportistës Veli dhe përfundimtare ndaj trajnerit të saj Andon Firuni. Evangjeli Velin është një është tashmë e dyshuar se është marrë mostra A dhe presin përgjigjen e mostrës B. Momentalisht është e pezulluar nga gjithë aktivitetet brenda vendit dhe jashtë vendit dhe në momentin që marrin përgjigjen e mostrës B, në momentin që përgjigjja do jetë pozitive Evangjeli Velin, bordi do rimblidhet përsëri dhe do përjashtojë për gjithë jetën dhe Evangjeli Velin. Për sa i përket trajnerit të Evangjeli Velit, është përjashtuar përgjithmonë nga sporti dhe nuk do lejohet në asnjë palestër sportive të marrë pjesë as në Shqipëri dhe në asnjë vend tjetër të botës. Sipas gjozës, ky rast pozitiviteti ka të bëjë me një ndërhyrje të vllajit të Pirodhimës, i cili sipas burimeve të tij ka ofruar doping sportistëve tan. Çdo ditë i pranishëm ka qenë në tavolinat me Evangjeli Velin dhe me trajnerin e saj, ka qenë Odise Dhima. Gojthonat cilat nuk më dalin dëshmitar, vetë ky trajner, i cili është vllai i Pirodhimës, dhe ky fenomen nuk është i tanishëm. Të gjithë sportistat që janë stërvitur në Greqi, Shqipërisë i kanë dalë pozitiv. Vetë Odise Dhima i ka thënë sportistave që kam një preparat i cili për 24 orë ju pastron. Ka afruar dhe vitamina dhe medikamente sportista shqiptar. Është e vonë kjo që edhe unë si president e kam marrë vesh, por nuk mund të ri unë goj kyçur. Me për këtë gjë do bëj me dije edhe Federatën Botërore dhe Federatën Europiane, njëkohësisht do t'i bëj një notë dhe Federatës Greke të Peshngritjes. Më tej presidenti i Peshngritjes shqiptare deklaron zyrtarisht shkëputjen përfundimtare nga Greqia në lidhje me sportin e peshngritjes. Asnjë sportist tashmë nuk do ketë mundësinë me kërkesën tij të stërvitet në Greqi. Federata Shqiptare e Peshngritjes distancohet totalisht nga Federata Greke e Peshngritjes. Nuk do kemi asnjë marrëdhënie, asnjë kontakt. Kjo është tentative. Ndërkohë që çështja e ditës do të vijë edhe përgjigje e testit bë të Evangjeli Velit, që do të vendos përfundimisht fatin e kësaj sportiste në lidhje me medaljet e fundit, por edhe me karrierën e saj.